të secilit krah, sa ai nuk e ka përcaktuar, po fakti që thot un do ta zgjidhem edhe pa komision edhe pa tjera, ai tregon në letë hapur që një nga palët, nga shumë palët e opozitës, se nuk janë vetëm dy, janë edhe partitë vogla e tjera të tjera që janë parti parlamentare, mund blien. Ai ka 78 mandate, i duhen 84, apo? Po. I duhen edhe 6 mandata. Dakor, po, dakor. Ku do të gjej këto 6 mandata? Dhe kjo është një ogur i zez, ogur i zi, domethënë, për reformat që ne duam ndjekim si shtet, si shoqëri. Si u boga, si do legjitimohesh ti? Hajde se po të vendosim pse se paske numra do miratosh ligje sa duash, po ligjet janë edhe të pamoralshme. Po do i miratoj, ka miratuar shumë ligje. Ligjet kalojnë me filozofi mendimi njëherë. Ai miratoi buxhetin. Unë di se çfarë bën. Ne të katërt. Jo, nuk ka pasoja, kjo është ideja. Ai zgjedh ta bëjë këtë sepse s'ka asnjë pasojë, as politike, as juridike, as. Ne të katërt jemi aq të aftë sa të kuptojmë që 33 vjet çdo parti e mundshme që ka qenë në pushtet ka abuzuar me ligjet. Dhe ka abuzuar me formcimin e ligjeve sepse i kanë sjellur drejt interesit tyre dakor të asaj kohe. Problemi është a do të flasim edhe ta grisim pak si ta krijosh i lloj sistemi që mos të preket. Ora ndot çfarë do të lëgjojë pisliku ndot në përbot. Skandali ndodhi pa fund, po ka një bosht që nuk lejon më të prishë shoqëria. Dakor, më dakor. Ore, a kemi dhe ne ata ne kemi legjitimuar, a kuptoni? Cili është mekanizmi i presionit që ka mekanizmi presion për ta ndaluar Ramën të bëjë këtë gjë pas studia? Në tash Fendi, Rendi më fal, po na çmoi shumë ndihmë në Shpendet edhe nxitemi se ka kënaqësi, se ka drejtë ai dhe nxitemi edhe një tjetër edhe. Shiko, gjithmonë flitet tjetër. Kur flitet për një diskutim, kur flitet, gjithmonë flitet në këtë lloj forme. Si do jetë mekanizmi që do mbrojë më të dobët? Jo u sa mirë që ky që ka pjesën majoritare, ose ky që është i fortë sa mirë që është i fortë. Ashtu duhet të jetë. Është vullnete. Shpend, un jam me ty, ashtu duhet të jetë. Problemi është a kemi ne si shoqëri ndonjë mekanizëm politik, ligjor, institucional, ku di un ç'a mekanizmi tjetër mund kemi? Mekanizmi institucional të njëri që të mos e bëjë këtë. Faktori ndërkombëtar i cili ushtron presion. A vetëm faktori ndërkombëtar? Pozitiv. Një sekondë para, po flasim përveç aktorëve politik, pra mekanizmat e tjerë përveç aktorëve politik. Jo, vetëm ato kanë ngelë se çfarë premisa në diskur, më sa kuptova unë ndërtua që aktorët e tjerë, pra opozita, e zejmë se nuk kanë numrat. Ose nuk numrat e opozitës se zejmë që nuk i interesojnë zotit Rama dhe mund të krijojë kështu ndërtua premisa. Famë 6 deputet ai gjen, mos jemi në Shqipëri. Po.